Mirëmbrëma dhe përshëndetje të gjithëve. Radhë parë ju falenderoj që jeni kaq të shumtë sot në këtë konsultim të buxhetit të vitit të ardhshëm. Falenderoj prezencën e të gjithë stafit ministror, zëvendësministrave dhe mbi të gjitha, prezencën e kryeministrit të vendit që i ndodhur mes nesh në një mënyrë tërësisht të re, me një koncept tërësisht të ri, vjen për të konsultuar me qytetarët, për të qeverisur me qytetarët dhe për të marrë mendime për buxhetin e vitit të ardhshëm. Për pushtetin lokal sigurisht buxheti i vitit të ardhshëm me 1% të buxhet të brutos që vjen në favor të bashkive është një risi për të pasur financa vendore më të forta, më të shëndetshme dhe mbi të gjitha mundësi më tepër për investime. Kështu që duke qenë i vlerësuar dhe i ndjerë mirë për këtë vëmendje të ndryshme drejt pushtetit vendor, ja kaloj fjalën kryeministrit të vendit. Faleminderit gjithëve dhe është privilegj për mua si deputet i Qarkut Florës që më jep mundësia të jem këtu sot së bashku me gjithë kolegët e qeverisë në këtë stacion parë të një programi që do të vazhdojë gjatë gjithë mandatit të ri, sipas cilit çdo muaj qeveria do të zhvillojë një seancë të Këshillit të Ministrave, por edhe një qëndrim të zgjatur në një qark të vendit, duke filluar nga qendrat e qarqeve dhe pastaj duke u shtrirë më tutje në bashkitë e tjera gjatë gjithë katërvjeçarit. S'është thjesht një spostim mekanik i Këshillit të Ministrave për të bërë një mbledhje qeverie, por shumë më tepër se kaq. Ka përveç mbledhjes së qeverisë që ne sa po e zhvilluam, edhe një sër aktivitetesh. Sot ne zhvillojmë këtë dëgjes për buxhetin. Pastaj në vijim së bashku me kolegët e ekipeve drejtuese të ministrive, zëvendës ministra dhe zëvendës ministret që tani më janë pjesë integrale e ekipit ton, të zhvillojmë një takim ku secili prej anëtarëve të kabinetit së bashku me ekipin e tij do të takohet me përfaqësues të ndryshëm të sektorëve që mbulon çdo ministri. Pastaj në vijim gjatë ditës së nesërme ne kemi një agjendë shumë ngjeshur, takime më vete të anëtarëve të qeverisë me institucionet e varësisë këtu në qark, një takim me prindrit që do të zhvilloj unë së bashku me ministren e arsimit dhe kryetarin e bashkisë për planin e ri të ministrisë arsimit. Pastaj të gjithë do të shkojmë në pjesë të ndryshme të zonës rurale për të zhvilluar dhe atje takime sipas një agjende të përcaktuar. Më pas kemi një tjetër takim të rëndësishëm me të gjithë përfaqësuesit e pushtetit vendor, kryetar bashkish, kryetar këshillash, antar këshillash, pavarësisht përgatësive politike dhe të gjithë kryetarët e njësive administrative, si edhe një takim të hapur me të gjithë drejtuesit e administratës në qark. Besoj që këto takime janë shumë të rëndësishme për të dëgjuar, për të komunikuar me njerëzit drejt për drejt dhe patjetër edhe për të marrë një energji pozitive, si edhe për të dalë me mësimet e duhura nga ky komunikim në raport me nevojat, në raport me gjithë atë që ne e konsiderojmë shumë të rëndësishme që është ndërtimi i një sistemi bashkëqeverisje me njerëzit. Duke u kthyer tek tema e sotme, më vjen shumë mirë që ne kemi një projekt të rëndësishëm për gjithë qarkun, për
për sa i takon financimeve të buxhetit të vitit të ardhshëm. Ashtu si kundër, besoj që më në fund do të vëmë në lëvizje një herë mirë dhe pa ndalim punën për të ndërtuar dy bypasset e famshme që për fat keq janë bërë të famshme për keq, jo për mirë, bypassin e Fierit dhe bypassin e Vlorës. Procedura është hapur nga e para dhe është drejt përfundimit. Po ashtu duam që të çojmë drejt përfundimit rrugën Kardhiq-Delvin, e cila është një rrugë shumë e rëndësishme për zhvillimin e turizmit në këtë qark. Po ashtu do të vazhdojmë për çuar sa më parë drejt përfundimit rrugën e Lumit Vlorës, për cilën ka nisur procedura për lotin e dytë. Disa akset tjera më të vogla po ashtu janë në projektin ton për të financuar, dhe dua ta them që po diskutojmë për të finalizuar një qasje të re ndaj problemit të MAF, jo vetëm të qarkë, po në gjithë Shqiprinë, të ujtë pishëm. Në fund vitit përfundon projekti i kanalizimeve dhe impianti trajtimit të ujrave në zonën e Ksamilit. Përfundon po ashtu edhe këtu në zonën e Vlorës, por do të vijojmë me ndërtimin e një sistemi të ri të ujrave të zeza në zonën e ujtë ftohtë. Ashtu si kundër, po shikojmë bashkë me Ministrin e Infrastrukturës dhe me Ministrin e Financave mundësin për të alokuar më shumë fonde për ujësjellësat në zonat me intensitet lartë banimi, ku faktikisht, ashtu si që ka rezultuar dhe nga të gjithët publike në bazë zgjedhjeve, ka pasur shumë shqetësim për furnizimin me ujtë pishëm. Kemi një sërë projektesh për sa i përket arsimit pa universitarë në përgjigje të kërkesave të bashkive, ku do veçoja rindërtimin e plot të shkollës Halim Xhelo këtu në Vlorë, po edhe një sër shkolla tjera që nga Konispoli, Neymar, edhe në Sarandë. Në fushën e shëndetësisë kemi ndërmarrë një proces që besoj do tjetë me rezultate pozitive për gjithë shërbimet aktuale në përspitale, por duam që të zgjerojmë më tutje këto shërbime. Spitali rajonali Fierit, që do të ndërtohet tërsisht nga e para, është një objektiv prioritar, pasi është spital ekselence që do të shërbej faktikisht të gjithë zonës jugore të Shqipërisë. Dhe pa tjetër që përsa i përket vetë bashkisë Vlorë, ku sapo kemi shpallur në qeveri zonë të mbrojtur të trashëgimisë kulturore qendrën historike të Kaninës, kemi nxjerr edhe shpronësimin për të përfunduar më në fund projektin e rinjës urbane në qendrën e njësisë Brataj. Kemi një sër projektesh të tjera, besoj që do të fillojmë brenda vitit të ardhshëm rindërtimin e bulevardit. Gjithë bulevardi Vlorës Kel do të nënshtrohet një rindërtimi të thellë. Po ashtu besoj që do të fillojmë fazën e dytë të vijës bregdetare, domethënë të lungomarës në krahun perëndimor, për ta shtrirë deri në pyllin e Sodës. Kemi nisur një projektim të zonës qendrore të portit, ku duam që të çelim rrugën për investimin në një port turistik të standardeve më të larta, që do të ishte për Vlorën një tjetër nxitje e fuqishme për ekonominë, për punësimin, natyrisht për turizmin.
Nuk diskutohet që është prioritar aeroporti Vlorës dhe jemi në proces me ministrin e infrastrukturës dhe ministrin e financave dhe ekonomisë për ta nxitur më tutje procesin pasi kemi jemi njohur me masterplanin e përgjithshëm dhe tani presim që të përfundoj projekti për të hyrë pastaj në një fazë të lidhjes kontratës dhe fillimit të punimeve. Ambicia është që brenda 4 vjeçarit kemi fluturimin e parë, por sigurisht kjo është vetëm për momentin një ambicie bazuar në dëshirën dhe në sa procesi është zhvilluar deri tani. Të shikojmë si do eci më tutje, unë jam shumë optimist si do qoftë. Po ashtu, po diskutojmë për të përfshirë edhe fazën tjetër të bregdetit që faktikisht lidh ujin e ftohtë me Orikumin, ku ju jeni të vetëdijshëm që kemi një rritje të madhe të intensitetit të qarkullimit, një rritje të madhe të nevojës për turizëm dhe një situatë as pak të këndshme nga i pamë infrastrukturës dhe pamë shërbive, ndërkohë që potenciali në atë zonë shumë i madh. Kemi nisur me Fondin Shqiptar Zhvillimit të bëjmë projektin dhe duam që faktikisht të zhvillojmë qoftë krahun perëndimor për, siç e thash, për të shtrirë gjithë vijën bregdetare me Lugomaren deri poshtë ku është projektuar të zhvillohet via bregdetare e qytetit, qoftë krahun jugor për të lidhur me standarde krejt të reja, si që janë standardet që tani më janë fiksuar në pjesën e ndërtuar të vijës bregdetare, gjithë teritorin dhe pastaj për të vazhduar me zhvillimin dhe kthimin në standarde sigurie ndërkombëtare të aksit që lidh Orikumin, Llogaran dhe Himarën, duke bërë nga ana tjetër projekt që i takon qarkut Gjirokastrës, po është shumë strategjik për zhvillimin e zonës, lidhjen e vijës bregdetare në bashkinë e Himarës me pjesën e Kuqit dhe me kanionet e Kurveleshit. Pra besoj që janë plane të arsyeshme dhe jam i bindur që duke kombinuar financimet nga buxheti i shtetit, financimet nga programi 1 miliard për ndërtim dhe financimet nga fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe fondi i zhvillimit rajoneve në bashkëpunim me bashkit, cilat do kenë një financim më të lartë se sa që kam pasur vitin e shkuar, do t'ja dalim që këto projekte ti fusim në proces dhe pa tjetër që të kryojmë një standard të ri. Sigurisht që këto nuk zgjidhin të gjitha problemet që ka qarku, sigurisht që këto nuk zgjidhin të gjitha nevojat që ka zona, por pa tjetër që krijojnë kushte që shumë nga këto nevoja dhe në radhë parë nevojat ekonomike dhe sociale të adresohen përmes rritjes së cilësisë së infrastrukturës, rritjes së qarkullimit dhe të ndërveprimit me zonave dhe sigurisht edhe një rritje të konsiderueshme të turizmit që ne e parashikojmë në 4 vitet e ardhshme të jetë vërtet një nga historitë më të mëdha të suksesit të këtij mandati. Tani kjo është pak a shumë panorama dhe duke përfituar edhe nga prania e antarëve të tjerë të kabinetit, ju jeni të lutur të bëni gjithë pyetjet e nevojshme, gjithë pyetjet që dëshironi dhe në mënyrë që nga ky komunikim jo vetëm qytetarët e Vlorës, po edhe ata që na ndjekin nëpërmjet medieve mund të marrin maksimumin e informacionit. Kush e do mikrofonin mund të pyesë. Dhe mos na çuditni se këtu në Vlorë jemi mësuar që zihen për të kap mikrofonin, kështu që
Po, jepja mikrofonit, lutem. Zotë kryeministre, përshëndetje. Ju uroj suksese për të mandat. Kjo që bëni sot është një ndër teknikat e qeverisjes dhe forma më lartë e demokracisë me pjesëmarrjen e qytetarëve në buxhet. Unë dua t'ju pyes duke parë impaktin që ka dhe ndjeshmërinë që ka rruga e Lumit të Vlorës, a do ketë do shoqërohet ajo me investime të tjera, sidomos në zonën rurale? Në zhvillim rural, duke patur parasysh jo vetëm rrugën e Lumit të Vlorës, por edhe tani, dakord, dakord. Faleminderit për pyetjen. Sukses. E rëndësishme është që në radhë parë ne përfundojmë të garantojmë përfundimin e projektit. Në vetvete projekti rruga e transformuar do të sjellë me patjetër një dritë të re për zonën, pasi shumë kush që as nuk e ka idenë e mrekullive të asaj zone sepse s'ka kaluar në njërëndej edhe për shkak të infrastrukturës, do mund që me këta akses të ketë një ide të qartë dhe ajo zonë, si që ne e kemi parashikuar kur kemi financuar projektin, ka një potencial të madh të zhvillimit rural në funksion edhe të agroturizmit dhe jo vetëm në funksion të turizmit bregdetar. Për pjesën që ka të bëjë me zhvillimin rural dhe me agroturizmin, unë po ja kaloj fjalën ministrit të bujqësisë dhe zhvillimit rural, i cili përveç se gjatë mandatit parë ka arritur të krijojë një ide shumë të qartë të fushës sepse e ka ndjekur për llogari të kryeministrisë, ka dhe një ekip që janë i bindur, është një vlerë e shtuar për t'i dhënë një impuls krejt të ri zhvillimit rural dhe për t'i dhënë një fokus dhe një mundësi të re zhvillimi agroturizmit, duke i hapur një perspektivë shumë familjeve që jetojnë në një zonë si ajo zonë dhe që shpinë e tyre, pronën e tyre, fermën e tyre të vogël kanë një potencial të madh që për ta kthyer në një qendër agroturizmi. Për agroturizmin ne sigurisht do të japim dhe mbështetjen tonë financiare. Dhe për më tepër, besoj, ministri do flasë për aspektin e financimeve në bujqësi, që në tërsinë e tyre, nga i pamja e volumit, në vitin e ardhshëm do të përbëjnë financimin më të madh të një qeverie për bujqësinë dhe zhvillimin rural. Faleminderit. Së pari dua të them që tani jemi në kushtet për herë të parë mbas reformës territoriale që të flasim realisht për zhvillim rural apo për zhvillim lokal. Ju e dini që kemi pasur deri para 2-3 vitesh 400 komuna dhe bashki me një profil të ndarë, kemi pasur bashki vetëm urbane ose komuna vetëm rurale. Kështu që një bashki e Vlorës për shembull që administronte vetëm territorin urban, pra qytetin e Vlorës, e kishte praktikisht të pamundur të zhvillonte një plan strategjik të zhvillimit të qytetit apo të gjithë zonës për rreth, duke shfrytzuar gjithë potencialet që zonat tona kanë. Dhe duhet ta them, zona si Vlora, Fieri, Lushnja, Lezhë, Shkodra, padyshim dhe zona të tjera, një potencial të madh të zhvillimit ekonomik e kanë në fshat. Sa i përket zhvillimit rural, le ta ndajmë për thjeshtësi në dy paketa: paketën e mbështetjes bujqësore, të ekonomive bujqësore dhe të ekonomive jo bujqësore. Dhe të dyja këto paketa ne shpresojmë shumë dhe po punojmë çdo ditë, ndonse jemi për shkak të trashëgimisë jemi disi të vonuar, por shpresojmë shumë që në vitin që vjen, fillim të vitit që vjen, të hapim programin më të madh, siç e tha kryeministri, që bujqësia shqiptare ka patur ndonjëherë në mbështetjen e saj. Bëhet fjalë për programin e përbashkët, Bashkimit Evropian dhe Qeverisë Shqiptare, 93 milion euro, dhe vitin që vjen skenari i financimit do të ndryshoj duke u përmbysur. Pra në qose derim sot, duke qenë një vënd me pasuri ose me budget jo të pa fundëm, por të fundëm, gjithmoni jemi ankuar dhe kemi pretenduar për më shumë financime, vitin që vjen do të kemi sfidën ndryshe. Pra, sa do jemi ne në gjendje, si institucione, si pushtet lokal, si fermer, shoqata fermerësh, apo agropërpunus,
të thithim sa më shumë nga këto fonde. Kërkesat janë të larta për shkak të burokracisë, për shkak të standardeve, por puna jonë është që të asistojmë zonat, fermerët dhe agropërpunuesit të thithin sa më shumë fonde. Koncepti parë që ne duam të implementojmë, natyrisht që del nga kufit e një ministrie, por që është brenda mundësive të kabinetit, pra e kam fjalën për programe të integruara të disa ministrive, Ministrisë së Zhvillimit Rural dhe Bujqësisë, Zhvillimit të Infrastrukturës, edhe të Turizmit apo edhe të Kulturës, aty ku ka zona të trashëgimisë kulturore. Do të identifikojmë zonat rurale të cilat kanë potencial për të zhvilluar ekonomi të tjera jo vetëm bujqësore. Pra ku ka një objekt trashëgimisë kulturore, rreth tij do ndërtojmë një paketë së bashku me Ministrinë e Kulturës dhe ministritë të tjera për ta kthyer atë trashëgimi kulturore në një aset ekonomik dhe për të zhvilluar ekonomi rreth saj. Ku ka një fshat që ka konsoliduar, themi, një tregues të origjinës apo prodhime karakteristike, do t'u japim rrugë këtyre prodhimeve përmes mbështetjes së drejtë për drejtë financiare. Kemi për shembull një problem sot që shumë prej produkteve karakteristike, po themi vaj apo rakia apo reçelnat e ndryshme, nuk mund të jenë dot formale sepse prodhohen kushtet e shtëpisë. Pra janë të paçertifikueshme. Do të ngrem në këto fshatra që i kanë këto, i zhvillojnë këto produkte, do të ngrem inkubator ku prodhimet artizanale, tradicionale të prodhohen duke qenë të mbështetura nga shteti, duke qenë të certifikuara dhe të kenë mundësi të tregtohen. Tani sa i përket financimeve, për të mos folur vetëm në përgjithësi, ne presim në fushën e zhvillimit rural, në kuptimin e rrugëve rurale, të fillojmë një program me Bankën Botërore, i cili do të jetë mbi 50 milionë euro, do të implementohet përmes fondit shqiptar të zhvillimit, por natyrisht Ministria e Bujqësisë dhe ministrit e tjera që kanë lidhje do ta programojnë këtë fond drejt potencialeve që zonat tona kanë. Ne nuk i shikojmë tani dot më të ndara fshatin dhe qytetin, do t'i shohim në partneritet me njëra tjetrën, ndaj dhe ndryrjet tona do të jenë të integruara. Mundësitë financiare përmes programit të Bankës Botërore që ka filluar zbatohet në jug, programi i turizmit, rreth 70 milionë euro, programi i Bankës Botërore që pritet të fillojë, që do të jetë nga 50 deri në 100 milionë euro, programi i Pardit që shpresojmë shumë ta fillojmë vitin që vjen në masën 93 milionë euro, programe të tjera të Bashkimit Evropian për dhe të donatorëve që nuk po i përmend të gjithë, na japin një paketë shumë të madhe dhe siç e thash, sfida do të jetë si të punojmë tani së bashku për të thithur sa më tepër dhe për të investuar sa më shumë në fshat edhe në zonën rurale në përgjithësi. Këtu mbase ja vlen të shtohet një element që ne jemi duke diskutuar një qasje më agresive për sa i përket mbështetjes me financim të pushtetit vendor, por edhe të projekteve të zhvillimit në fshat, që do të thotë nga njëra anë financimet për pushtetin vendor, përveç financimit të drejtë për drejtë qeverisë, financimet me projekte nuk do të bëhen më siç janë bërë deri tani. Nuk do japim më asnjë financim të plot. Do japim financime me kontribut. Që do thotë që pushteti bashkit do të vendosë një kontribut sigurisht modest në krahasim me volumin e përgjithshëm të investimeve, sepse kjo nuk është një qasje për të bërë më pak investime, kjo është qasje për të bërë më shumë investime, por për të rritur përgjegjshmërinë e tyre dhe për të rritur dhe transparencën e investimeve. Dhe nga ana tjetër, volumin e investimeve për bashkit do ta bazojmë tek një koqirlloku me cilin bashkit shfrytëzojnë fondet që marrin nga transferta e pakurzuar e buxhetit. Pse e them këtë? Kemi bërë një reformë administrative territoriale, nga ku në llogaritë e bëra me ekspertët ndërkombëtar, llogari krejtësisht të verifikueshme, kemi konkluduar kur bëm reformën që do të shkurtohej burokracia dhe do të rriteshin investimet. Sot jemi në kushtet kur nuk e di t'ju them eksaktësisht, dhe nuk do të doja në fakt që të kritikoja Bashkinë e Vlorës. E kritikoj në mëngjes, në drekë dhe në darkë, kryetarin e bashkisë drejt për drejt për ta nxitur për punë, do me thënë gjithë padurimin e vlonjave ndaj meje, unë ja derdhë këti
në mënyrë drejt për drejt, por që në ndodhë? Në ndodhë diçka e papranueshme. Bashkit sot paguajnë më shumë për shpenzime operative dhe për rroga se sa paguonin gjithë komunat bashkë. Kjo është e papranueshme. Sot Bashkia Vlorë paguan 10% më shumë se sa për para reformës teritoriale. Këto paga, ne sigurisht nuk mund t'i ndalojmë, sepse është autonomi e pushtetit vendor, por ama ne mbi këtë pasqyrë do të përcaktojmë kriteret për financimet tona. Dhe po kështu, projekti rrugëve rurale që përmendi ministri, do të jetë i lidhur drejt për drejt me sa dhe si fermerët në një zonë caktuar do të bashkëpunojnë me bashkin, do të bashkëpunojnë me qeverinë për një program zhvillimi rural. Nuk do bëjmë rrugë rurale për rrugë, do bëjmë rrugë rurale për zhvillim, do bëjmë rrugë rurale për rritjen e prodhimit, do bëjmë rrugë rurale për nxjerrjen e prodhimit në treg, do bëjmë rrugë rurale për të stimuluar bashkimin e fermerëve. Nuk duam të bëjmë kooperativat e dikushme, po duam të bëjmë kooperativat për cilat sot ka nevojë më shumë se kur fshati. Kooperativa ku toka është e secilit, ku secili prodhon më vete, po ku siç thotë Dhimokote, të gjithë shesin së bashku. Vetëm kjo fuqizon ekonominë e fshatit. Vetëm kjo i bën fermat të qëndrueshme. Dhe mbi këtë bazë ne do bëjmë, ne do financojmë direkt. Foli ministri për financimet direkte, nuk do ketë më azhbroja nga ato financime që bënte. Jo vetëm nga pipamja një herë e atyre historive që i kemi dëgjuar në të gjithë fshatrat, por as nga pipamja e strukturës financime. Nuk do financojmë më për lëmosha, do financojmë për zhvillim. Dhe të gjitha tyre fermerve që do kenë kurajo që ta shikojnë rrugën e tyre si një rrugë zhvillimi, jo si një rrugë për përpolitje në mbietesë, ne do ju japim të gjithë mbështetjen. Bashkit sot janë ende të brishta në raport me zonën rurale, sepse janë mësuar tradicionalisht që të merren vetëm me qytetin, por ne kërkojmë nga bashkit që të shikojnë dhe fshatin. Dhe faktikisht sot zyrtarisht ne kemi 4 zonës ministra në Ministrinë e Bujqësisë, por ne duam që në çdo bashki një nën kryetar bashkie të jetë një zëvendës ministër de facto, për me cilin ne të bashkëpunojmë, ministria të bashkëpunojë dhe të shikojmë drejt për drejt problemet që duhen zgjidhur në fshat. Nga i pamje financimeve, do kemi më shumë financime se asnjëherë tjetër. Nga i pamje strukturës financimit, dhe nga i pamje e kriterëve të financimit, gjërat do të jenë ndryshe. Ne do financojmë ata që jo vetëm duan të marrin një subvencion, po ata që me atë subvencion rrisin prodhimin e tyre, rrisin mirëqenien e tyre dhe rrisin ekonominë në tërësi. Lëmosha nga ato që nuk merret vesh ku përfundojnë. 5 lek tu, 2 lek aty, 3 lek aty dhe që shkojnë për të blerë naftë për Mercedesin apo që në fund ditës riprodhojnë vetëm varfri, ne nuk do japim. Dhe ftesa jonë është shumë e thjeshtë. Nëse do të jesh në atë gjendje vetëm, është e drejta jote. Ama nëse do të dalësh nga ajo gjendje, duhet bashkohesh me të tjerë. Pa bashkuar pronën, siç ndodhte dikur, po duke bashkuar mendjen dhe duke bashkuar në një projekt zhvillim. Përndryshe s'ja dalim dot. Dhe këtë gjë nuk është se ne e kemi shpikur. Këtë gjë e bëjnë të gjitha vendet që zhvillohen. Dhe në këtë aspekt besoj që është shumë e rëndësishme e para bashkisë, kryetarit bashkive që janë kryetarit bashkisë Vlorës, që sigurisht ka merita të jashtëzakonshme, por unë ja kam thënë që meritat do të t'i vëm duke vetëm në fushat dhe asnjëherë tjetër, tek gjithë kryetarët e bashkive duhet në radhë parë të bëjnë shkurtimet e nevojshme dhe mos harxojnë transferën e pakurzuar për të dhënë indulgjenca e për të krijuar vende pune, për të marrë me të mirë njërin e tjetrin. Dhe ne
do japim, pastaj më shumë investime. Nëse duan që legët që marrin nga buxheti i shtetit t'i bëjnë rroga e t'i bëjnë indulgjenca, është e drejtë atyre, por nuk do marrin investime siç do merrnin në të kundërt. Kështu që në takimin e kaluar ishte kryetari i Bashkisë Mallakasës, ai ishte Partisë Demokratike. Dhe unë i thash që nëse ai do të bëjë ato që thot, për sa i përket administrimit fondeve, sigurisht do marrin më shumë investime. Dhe kjo do ndodhi me të gjithë pavarësisht me kë parti janë, se në fund fundit njerëzit që përfitojnë shërbimet janë të barabartë dhe janë të gjithë aq më tepër me këtë opozitë që kemi, që duhet patjetër që t'i trajtojmë me precedencë dhe ata që opozita e kanë lënë jetim, kanë votuar për opozitën e kanë lënë jetim. Po jeve pak këtu kryetarit bashkisë të Serenicës, është një kolegë i Partisë Demokratike. Faleminderit që keni ardhur. Përshëndetje gjithë. Radhë parë duhet ju uroj kryeministit dhe kabinetit të tij punë të mbarë në mandatin e ri qeverisë. Kush do thotë që shkoj dhe këy me ne? Jo, kjo është një normë komunikimi që ne do ta kemi me gjithë, absolutisht fare. Kështu që dhe së dyti do doja të falenderoja për njoftimin që më zbër për të marrë pjesë në këtë dëgjes publike apo në këtë diskutim e konsultim me publikun që kryeministi po bën në prag të projekt buxhetit të vitit 2018. Nuk jam këtu as për të ankuar dhe as për të akuzuar të kryeministin, po një të vërtet normalisht do të themi që bashkia Selenic nuk ka pas vëmendjen e durë nga qeveria. Nuk diskutohet fare që unë e kam thënë dhe atëherë dhe kam bërë një falënderim publik për rrugën e Lumit të Vlorës, që është një investim jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm, do të kesh gjithashtu një impakt të madh jo vetëm për bashkinë Selenic, po më gjerë. Po ndo dia do të doja të pyesja zotit kryeministë dhe kabinetin tuaj, a do jetë prioritet për qeverisin, këto qeverisje 4 vjeçare, një zhvillim i zonave rurale, sepse normalisht bashkia që unë drejtoj është një bashki që ka vetëm shtrirë rurale, shtrirë komplet në zonë rurale dhe pjesa 80% e banorë merë me bujësit e blektori. Sepse, dhe tashi, pavarësisht se kemi bërë maksimumin tonë, që në base do t'jem nga të rralla bashki, që me të rralla për 70 milion lek të reja, vetëm për bujësin këto dyjet ka me dhe gati 100 milion lek të reja. Dhe nga qeveria kemi marë 14 milion lek, dhe 7 milion lek tashi në e pëzullu. Unë shikoj që është një diferencë dhe një kontrast i madh midis zonave urbane dhe zonave rurale. E po të shikojmë vendet e rajonit apo vendet e bashkimit evropian që ne duhet të aderojmë, aty nuk dallon se ku fillon zona urbane dhe ku mbaron zona rurale. Ky është një merak dhe sinqerisht që është një kërkesë e vetë banorëve dhe unë nuk ndihem mirë si kryetari i komunës, jashtë bashkisë që jam. Dje kam parë në rrjetet sociale, aty kam ndjekur që ju kishit një aktivitet dy ditor në Vlorë dhe shumë mirë po bëni. U përgëzoj si njëjtë sepse shkoni për fshatra, po që këtu duket ajo diferenca i ndryshimi, apo ndoshta ajo jo vëmendja që shkoni nga Porua, shkoni në Bunavi, shkoni në Orikum, dhe ja ku është për shpia një lum i cekët në ndanë, kështë në i muri madhë që është i pakalushëm për të shkuar dhe redje. Do vi unë nesë në Orikum, mos kemë rajë. Rëndësi ka i ti në për shkupi, më falë. Vionezën për shpirën, si ka e të në prezë shti. Po, e para falim derit, e dyta bashkia Serenizës është për të përgëzuar dhe për këtë shkak besoj që të marri më shumë financime se shpresoj jo shumë, po se disa bashki socialiste, sepse nuk ka bërë asnjë rritje të shpenzimeve administrative pas ndryshimit nga reforma administrative territoriale. Besoj jam i saktë në këtë apo. Asnjë lek më shumë, pra asnjë shpenzim të tepër. Dhe kjo është një pikë kryesore në kriteret e vlerësimit për financimet e vitit tashëm. Së dyti ne kemi, siç e thash, e tha dhe ministri i bujqësisë, projektin e rrugëve rurale, që është një program vete. Jemi duke e negociuar dhe besoj deri në pranverë përfundon negocimi dhe fillon aktivizimi projektit me Bankën Botërore. 100
milion dollar nga ky program është i bërë për rrugë rurale, për zonën rurale më saktë, se pastaj si do të qasemi rrugën rurale është një temë tjetër, po për zonën rurale është e barabartë me 100 milion dollar investime të freskëta nga buxheti i shtetit për gjithë sektorët e tjerë. Kemi dhe programin e Bankës Botërore që ka filluar për zhvillimin e turizmit, 70% e atij programi zhvillohet në zonën, në qarkun e Vlorës dhe pjesa tjetër në qarkun e Gjirokastrës dhe Berat. Kështu që projekte duhen kryetar, ne do jemi në kontakt, do ju mbështesim pas një rezervë, për ne bashkëqeverisja me njerëzit kalon detyrimisht nga një bashkëpunim shumë i afërt dhe shumë i frytshëm se sa 4 vitet e shkuara me bashkinë, pa dallim. Dhe sidomos për sa i përket zonës rurale, ne e kemi thënë qartësisht që në mandatin e parë kemi pasur shumë për të bërë në zonën urbane, në mandatin e dytë investimet do të jenë shumë të ekuilibruara dhe zona rurale do të jetë shumë e rëndësishme, duke filluar nga gjithë ato pjesë zonës rurale që mund të sjellin më shpejt impakt ekonomik dhe që kanë dhe potencial turistik. Edhe në këtë aspekt edhe zona juaj nuk është mbrapa të tjerave. Kështu që nuk është se po them fjalë bukura, po realisht jemi në kushtet kur mund të bëjmë më shumë. Duhet vetëm që të kemi më shumë projekte. Për sa i përket atyre që u that për financimet direkte për bujqësinë, mjafton që në kryetari juaj që është caktuar, cili do prej tyre që është caktuar për bujqësinë, të jetë i gatshëm dhe bashkëpunues me ministrin dhe ju do të shikoni vetë që ne do të jemi shumë aktiv për të mbështetur gjithë ato zona dhe gjithë ato komunitete dhe gjithë ato fermerë që janë aty dhe që kërkojnë thjesht dhe vetëm mbështetje për të punuar. Po. Përshëndetje të gjithëve. Quhem Namik Nazaj. Dua të ngrënë një problem, certifikimin e tokave në zonat fshatare. Në bazë të ligjit 7501, kanë marrë toka në përdorim dhe në pronësi. Ky certifikim ka hyrë në një ngërç, sepse nuk i hapet rrugë nga mos menajimi i fshatra. Nuk është bërë menajimi në disa fshatra dhe dosjet që ikin vendin ju. Babice Madhe, Babice Vogël, Gjuerin, ajo zonë është e pamena, është bërë një menajim dhe nuk pranohet. Dosjet vend deri në ZRPP dhe blokohen, nuk marrin certifikat. Deri sa të vi vendimi nga qeveria. E dyta, ata që i kanë direkt në pronësi, ata që i kanë në përdorim, përfundon afati kohori një ligji. Ose duhet shtytur, ose duhet dalë një vendim i ri. Nuk kanë më për të aplikuar, për të bërë kërkes, që t'i kthejnë në pronësi. Dakor, unë... Dhe treta, për këtë menajim, kam mbështetje nga qeveria, se nuk dakor, unë edhe për këtë certifikimi, edhe e dëgjova, edhe për këtë doja kaloj fjalën ministrit të shpjegoj. Jo, po sfoli për këtë pjesë, po të që të flasi për këtë, që të flasi për këtë që po pyesni ju, ajo që mund të them unë është që ne kemi objektiv prioritar dhe njëri nga zëvendësministrat do të merret ekskluzivisht me këtë çështje. Me çështjen e titujve të pronësisë në fshat. Është një objektiv prioritar që ne mund ta realizojmë duke bashkuar forcat midis Ministrisë Bujqësisë, Pushtetit Vendor dhe Agjencisë së Re të Titujve të Pronësisë që do të krijohet nga bashkimi i hipotekës Aluiznit, Komisionit të kthimit e kuditun si quhet pronave dhe që do të funksionojë si një agjenci e vetme e titujve të pronësisë për të pasur sa më shumë shpejtësi dhe sa më shumë
mekanizmat brendshëm kontrolli midis gjithë këtyre strukturave. Për ndonjë detaj më shumë, po ja kaloj fjalën prap ministrit të bujqësisë. Shumë shkurt, çështja e titullit të pronësisë ka disa probleme. Problemi i një nga problemet që ngritët ju është plotësimi me tituj pronësie, pra ato që quajmë AMTP, për një pjesë që numrin nuk e them dot tani, se të pyesur për numrin të ne është gjë më e vështirë, të paktën në këtë sektor të pronave. Është e vërtetë ajo që thatë ju që në fund dhjetorit përfundon afati për bashkitë për të plotësuar me tituj pronësie ata fermerë që nuk e kanë marrë titullin e pronësisë, pra kanë vetëm ata aktin e marrjes në përdorim. Ne do bëjmë një shtyrje të afatit, por edhe këto shtyrjet janë qesharake, sepse janë shtyrë disa herë. Të gjithë premtojnë që kjo është shtyrja e fundit, por unë po e premtoj edhe publikisht dhe besoj që do ta mbajmë, do ta shtyjmë afatin edhe për disa muaj, deri në qershor të vitit që vjen. Por kjo do të jetë finale. Bashkive do t'i japim gjithë mbështetjen që duan për të plotësuar, sepse dhe aty ka disa ngërçe, nuk është vetëm faji bashkive. Do t'i zhbllokojmë ngërçet. Do t'i japim mbështetje bashkive, siç e tha kryeministri, një zëvendës ministër por dhe një ekip në ministri do të merret vetëm me çështjen e regjistrimit të pronave, në mënyrë që të paktën plotësimi me titull pronësie të përfundojë angazhimi jonë është brenda 300 ditëve të para. Pastaj është çështja e regjistrimit të titull pronësisë dhe marrjen e tapisë, pra regjistrimi AMTP-ve dhe marrja e certifikatës së pronësisë. Ne bëm një decentralizim të këtij procesi duke ia dhënë bashkive madje hoqëm dhe atë tarifën e themi topografisë, por edhe ky proces nuk është se ka ecur me shpejtësinë e duhur. Natyrisht që ka shumë përmirësim, ka shumë disa bashki janë më aktive, janë më pranë fermerëve, sapo ka një kërkesë e regjistrojnë shpejt në zyrën e regjistrimit pasurive të patundshme, por edhe kështu fundi është goxha larg. Ndaj, siç e shpjegoi kryeministri, do të krijojmë agjencinë e titullit të pronësisë, e cila nuk do pres fermerin të vit trokas për të regjistruar AMTP-n, por do bëjë një regjistrim të përgjithshëm të gjithë AMTP-ve me një metodë tjetër, e cila tani është e mundur sepse të gjitha agjencitë që lidhen me pronën do të jenë në një çati. Siç ju shpjegova, e tha dhe kryeministri, ne do ndërtojmë një rjet me të gjithë përfaqësuesit e bashkive, mundësisht nën kryetari bashkisë, për këto probleme dhe për probleme të tjera. Meqense e mora fjalën dhe besoj do ketë pyetje që dalin tani edhe nga zona rurale drejt zonës urbane, dua të them diçka që është shumë e rëndësishme. Mbase keni ndjekur aksionin që shpallëm me kryeministrin për disiplinimin e therrjeve. Jo të gjithë e kuptojnë se ky aksion nuk është në fakt thjesht një aksion i shkëputur, por pjesë e një reforme. Unë dua të them vetëm fundin e reformës. Fundi i reformës është një çlirim jashtëzakonshëm energjisht për ekonominë rurale, nëse ne do të shkojmë deri në fund. Qëllimi i këtyre aksioneve është hapja e eksportit të produkteve shtazore edhe pra në produkteve të qumshtit e tjera, mishi qumshti e tjera. Që ta bëjmë ne këtë, duhet mbështetje e gjithanshme, mbështetje e fermerëve blegtor në radhë të parë, të cilët duhet nxitojnë të plotësojnë matrikullimin e gjithë tufave të kafshëve, të imta edhe të trasha. Në qoftë se do t'ja dalim për të matrikulluar të gjitha gjithë baktin. Në qoftë sot ja dalim dhe këtë e kemi ne pastaj në dorë të disiplinojmë tregjet, ndërtojmë tregje rurale. Ktu është një thirrje e drejtë për drejtë për investitorët lokal. Në qoftë se një investitor do të ndërtojë një treg të kafshëve të gjalla modern sipas standardeve tona, ne marrim përsipër me gjithë instrumentat tona të çlirojmë nga konkurenca e pandeshme e tregjeve mesjetare që për fat keq i kemi ende në Shqipëri. Për thertorët kemi filluar, sot që flasim zoti kryeministër janë 17 pika therrje se mund të quhen thertore të mbyllura, do vazhdojmë të mbyllim gjithë ato që janë jashtë standardeve që kërcënojnë jetën e njerëzve, do të disiplinojmë transportin, tregtimin dhe në qoftë se ne bëjmë këto detyrat tona të shtëpisë, hapet një mundësi shumë e madhe për blegtorinë shqiptare dhe e mora fjalën dhe po e përmend tu sepse Vlora është në mos i pari i dyti qark për sa i përket numrit të krerëve dhe peshës që kanë në blegtorinë shqiptare, hapen tregjet e eksportit, çka do të thotë edhe subvencionet që ne kemi dhënë deri më sot marrin sens. Sepse deri më sot kemi dhënë siç u tha këtu, thërime, të cilat nuk kanë shkuar atje ku duhet sepse mundësitë kanë qenë të kufizuara. Sot që flasim ne i tregtojmë vetëm njëri tjetrit, jemi një treg i mbyllur,
i vetmi vend në Europë fat keq duhet ta pranojmë duke u skuqur që nuk na lejohet të eksportojmë. Kjo është betejë që po bëjmë, ndaj çdo aksion ju lutem ta shikoni si një segment të këtij të kësaj reforme që bëhet për të mirën e të gjithëve. Faleminderit. Po, jepe pak, të lutem brapa aty. Të lutem vetëm pyetje se që të bëjnë sa më shumë pyetje se e pashë që sjell një nga ato fjalimet të Vlorës, po një Flamur Vela, oficer, ish oficer pensionist. Zoti kryeministër, bashkë me kabinetin që keni ngritur, përshëndesim dhe ju themi fjalë më të mira për nismat dhe problemet që po nisni. Por këto kërkojnë, ashtu siç e thanë, që të gjithë që sa më shpejt në mënyrë të veçantë me personelin. Me personelin, sepse po rrin mileti në pritje, domethënë. Pavarësisht se shikojmë që po punohet. Problemi i veçantë që kam unë për gjithë projektet që juve ngritët, janë të mirëpritura, janë shumë të mira, inshallah realizohen. Unë kam pyetjen të zbresim pak më poshtë. Jemi në Vlorë. Krau i djathtë i Vlorës dhe krau i majtë i Vlorës jeton në geto. Kemi paraqitur projekte, është ndjeni kryetari i bashkisë, për dy rrugë. Viti i ardhshëm është dhe viti i Skënderbeut. Futemi te arabi që i themi ne. Po na jurohet Skënderbeu këtu në Vlorë, ke Skënderbeu në çdo cep. Jo, jo. Nuk i hym dot me vitin Skënderbeut. Un po gjej për Skënderbeu këtu. Mos ta zgjatim, un ju ftoj. Kush është më shumë me Skënderbeun këtu nuk e gjejm dot. Po ashtu jemi tërë me Skënderbeun jemi ne. Ti na pse na futet ke Skënderbeu? Problemi është. Qëndro këtu te ne tani. Që të bëhet edhe një gjë e bukur dhe atje, siç do bëhet ajo rrugë e Kaninës, të zbresnë të dalë këtu dhe gjysma e Vlorës, domethënë pjesa nga Kali Trojse dhe deri këtu për poshtë Pelivandeska e gjitha të lartë. Je kemi edhe projektet kryetarit bashkisë. E kemi diskutuar. Kryetari bashkisë nxjerr problemin vetëm lekët. Është e buxhetuar për këtë vit dhe nuk po fillon. Tani un jam 70 vjeç. Ja, zoti qoftë që nxjerr një problem kaq vogël. Kur do ta gëzoj unë atë atje? Tani këtu një zotrin qeshi, unë jetoj 25 vjet atje. E dëgjoj tani, dëgjoj. Këtë kishe, këtë tjetër. Gjithë baltë e Vlorës zbretu. Këtë tjetër. Tek që jo, s'kam tjetë. Urime dhe suksese. S'po të bëhe dhe pytje në sa fëmi i ke? Dy fëmi kam dy. Dyke? Nuk pyet afare se halë gjia. I ke bërë me një pushk apo me dy? Po te... Si ushtarak ne shënoj mirë. Po bra. Si ushtarak. Po me... Po tani po kemi dalë pensione dhe... Po me një gjuajti apo me dy? Me një gjuajti apo me dy? Si ta duash. A, si ta dua unë. Rego. Problem, e po ne nuk e kemi këtë fushin të. Problemi është që ne themi që të bëhen ruralet, po ne jemi në Vlorë dhe jemi për faqet zezë. E dëgjova, lëre mikrofonin se e shof që nuk ndahesh dot mikrofoni. Ta bëra pyetjen sepse bëhen gjërat me radhë. Normal që jo këtu, po kudo ka akoma plot rrugë. Ble mos më thuaj kemi bërë dy rrugë, ai do dy rrugë të veta, s'do dy rrugë që e bërë. Ka rrugë plot kudo që kanë nevojë sepse po nuk është vendosur për shumë vite. Tani ju lutem pak durim, sepse duhet nisemi gjithmonë nga më e madhja të shkëm dhe më e vogla, jo anasjeltas. Se zbesoj se me gjithë të ti thesit duesh, nuk besoj se të voglin e ke bërë për parat madhit. Kështu që ka një radh, ka një duhet i qik durim. Ka qa pyetit ka tjetë, se pash një, po jive pak zonjës tu. Faleminderit. Ori me zotë kryeministër, quhem Medlira Kaplana, jam mësuese fizikës. Kisha vetëm një pyetje shkurt, për studentët që mbarojnë në Universitetin e Arteve në Tiranë, para 4 vitesh është hequr e drejta që të japin mësimin e muzikës. Po flas konkretisht për nipin tim, ai e mbaroi dhe një vit specializim në Francë, përveç Akademisë së Arteve dhe është i papunë. A ekziston mundësia që ky ligj të rishikohet? Jepe pak, ja ku e ke përgjigjen. Përshëndetje zysh, po, ne po punojmë për ta dhe po e rishikojmë ligjin, në bashkëpunim edhe me universitetin, me profesorët Universitetit të Arteve, do të bëjmë mundur që student që përfundojnë Universitetin e Arteve, të jenë pjesë e sistemi tonë arsimor. Faleminderit. Po, jepe pak zonjës atje të lutem. Zonjës poshtë ati po.
Ju faleminderit që jeni mes nesh dhe që diskutoni me ne. Desha t'ju falenderoj dhe për gjitha dhe t'ju emir njose edhe shumë qytetarë dhe Vlorës për të gjitha kantieret që keni hapur dhe keni mbyllur. Kam një kërkesë për ju personalisht. Të mbështetur jo vetëm në vizionin tuaj si qytetar europian, po edhe në vizionin tuaj artistik. A është mundësia që Lunga Marja tashmë është pranuar nga gjithë edhe nga ta më negativistët si një gjurë shumë e bukur. A është mundësia që Lunga Marja të pasurohet edhe me pakartë? Ju si person që keni kaluar fëminin në Vlorë, mbani mund rrugën Vlorë Skel sa shumë objekta arti ka pasur. Ajo është shumë e bukur, po unë mendoj që Vlora me qënë se është shumë shumë e varfër në vepra arti, do t'ishte me qënë se dhe zonja ku mbaro është këtu, ndoshta do bësh e bukur, më e bukur. Kam dhe një gjë tjetër. Këtë i kam u tepër për zonjën Ministrit Arsimit. Deri më sot, unë punoj në gjimnazin e Limxhelo. Deri më sot, në sajtë kujdesit të vazhdushëm dhe vëmëndjes së pandër prerë, të zonjës Milena Arito, të cilën unë e falenderoj në munges, edhe në emër të gjithë shkollës tonë, shkolla jonë deri tani ka qenë e furnizuar me gjitha gjërat. Nuk në kanë munguar kompjuterat, televizorat për të bërë gjunë e huaj, ka pasur plot, mjete që ajo në kanë ndihmuar dhe ka qenë pranë nesh, po thueshe çdo javë. Në ka pas në patronazh. Tani, këte e tutje, a do kemi mundësin që dikush tjetër të na ndihmojë të paktën me kancelerin? Po Damian Gjiknuri do të ketë patronazh. Okej. Si mi kontra? Jo, si doni. Faleminderit. Nuk për ato që më bëre pyetje për punën e veprave të artit, janë çështje që sigurisht i takojnë bashkisë. Vetëm aman vetëm monumente mos na bëni pa patmundësi se pastaj do na plasi në një luftë e madhe se kush do ketë monumentin atje, kështu që vepra arti po mundësisht jo monumenta. E qartë, e qartë. Jo, thjesht si shqetësim e kam, se di që kryetari ka qef këto monumente. Kush e do fjalën? Po jepe pak këtu. Faleminderit. Pyetja më tepër është në planin e përgjithshëm të hartimit të buxhetit 2018. Dhe përpara se të vija këtu i hodha një sy buxhetit të vitit 2017 dhe pash edhe disa kritika që ishin bërë nga specialistë fushës ekonomisë. Dhe u përqendrova në dy pika që mendova se ishin shumë të rëndësishme. Mbështetja buxhetore sektorëve prioritar, arsim, shëndetësi, ambient, bujqësi. Të gjitha këta ndikojnë në cilësinë e arritjes ekonomike të vendit dhe duhet të di në raport me buxhetin e vitit kaluar. Në 2018-ën, çfarë parashikohet ndryshe për të përmirësuar atë nivel që konsiderohesh nga specialistët si delikat? Dhe e dyta, kishte të bënte me politikat shtrënguese buxhetore, të cilat synonin më shumë në rritjen e pagave dhe të pensioneve, duke përdorur politika shtrënguese që synonin më shumë në uljen e shpenzimeve dhe investimeve publike. Si vjet në këtë buxhet të 2018-s, çfarë parashikohet? Se jeni në kuadrin e hartimit brenda muajit tetor, do duhet. Kjo ishte pyetja. Faleminderit. Zoti ministër, ka gjithë akses. Te di kryeministri. Shkurt fare, atëherë për sa i përket pyetjes së dytë që të vim ke e para, buxheti 2018-s shënon rekord në investimet publike, 85 miliardë. Dhe besoj që sektorët që kanë prioritet në bazë të vizionit që është diskutuar edhe me kolegët, po që është parashtruar nga kryeministri, është infrastruktura, arsimi, shëndetësia. Për sa i përket shëndetësisë, po ju them që shëndetësia është financuar direkt nga burimet e buxhetit të shtetit në këto vite dhe nga koncesionet shumë të suksesshme, shumë prej tyre, rreth mbi 300 milion në një hapësirë kohore të kontratave të tyre dhe ka ofruar shërbime që nuk kanë ekzistuar më. Për sa i përket arsimit,
Dhe arsimi merë një avans në buxhetin e vitit 2018 dhe jemi duke diskutuar me ministrin për t'i parashtruar kryeministrit dhe instrumenta social brenda logjikës së mbështetjes së arsimit. E fundit fare ndjes rritja ekonomike është 4%, është 4 herë më shumë se çka ka qenë 4 vite. Sigurisht që nuk është mjaft, po kjo i ka dhënë mundësi viti tjetër të jetë viti rekord i investimeve publike. Faleminderit. Po jeve pak zonjës atje, vajzës, se pash dorën, pastaj pash figurën. Përshëndetje, atëherë qendrat shëndetësore në njësinë administrative janë në gjendje të mirueshme. A parashikohet ndërhyrje në buxhetin 2018 për këtë problematikë? Në fakt, pa dashur të justifikohem, do doja që thoja që se si gjetëm shëndetësinë në fakt 4 vite më parë dhe çfarë hapash kemi ndërmarr për pikërisht për të vajtur në rrugën e duhur sa i përket zhvillimit shëndetësor, qoftë atij parsor dhe atij spitalor. Në fakt, për të kthyer këtu në Vlorë e për të thënë pa dashur të përsërisë çfarë ministri i financave dhe ekonomisë tha, shëndetësia do të jetë prioritare dhe do të ketë një financim i cili për nga krahasimi me vitin 2013 është rreth 3% e prodhimit brendshëm bruto. Për sa i përket Vlorës, neve kemi nisur kantierin e shëndetësisë edhe në Vlorë, kemi bërë një sëri investimesh në spitalin rajonal të Vlorës, kemi vijuar me qendrat shëndetësore, kemi investuar në Brataj, në qendrën shëndetësore Brataj, kemi investuar në qendrën shëndetësore të Shushicës dhe nga ana tjetër ne e dim që nevojat janë shumë të mëdha. Në fakt janë 30 qendra shëndetësore në Vlorë, të cilat kërkojnë padyshim investime. Dhe në këtë pikë ne kemi vendosur një fond të posaçëm, i cili do të bëjë të mundur që bashkia të aplikojë duke bërë një vlerësim të imtësishëm të nevojave që ka zona caktuara, njësitë administrative caktuara dhe për të mundësuar për bashkitë të aplikojnë për të investuar për këto qendra të shëndetit parsor. Por ne është shumë e rëndësishëm që qytetarët kenë akses pikërisht në qendrat shëndetësore, ju aty i merrni shërbimet. E në fakt do doja që të përmendja ato çfarë tha ministri Ametaj që në të gjitha qendrat shëndetësore pikërisht në fal partneritetit publik-privat, ne sot kemi 30 kabinetet kontrollit mjekësor bazë, të cilat janë pikërisht investuar në këto njësi administrative, pra në qendrat shëndetësore. Dhe duhet që ne ta shfrytëzojmë pikërisht këtë instrument që qeveria ka vënë në dispozicion të qytetarëve për të kontrolluar dhe për të diagnostikuar. Është gjithmonë më mirë të parandalojmë se sa të kurojmë. Nga ana tjetër, qeveria ka marrë masa dhe do të vazhdojë të investojë tek spitalet. Janë shumë e rëndësishëm ajo hapat që ne kemi bërë në drejtim përmirësimit të infrastrukturës spitaleve, të përmirësimit të pajisjeve mjekësore dhe për vitin 2018 qeveria ka marrë impenjim për të përmirësuar infrastrukturën spitalore dhe pajisjet. Ndaj spitalit të Vlorës spitali i Vlorës do të fuqizohet me një set të pajisjeve duke filluar që nga mamografia e re, dhe ju e dini që praktikisht mamografia e spitalit rajonal tashmë është e vjetruar dhe ne për këtë pikërisht për këtë arsye jemi duke marrë masat për ta zëvendësuar me një të re gjatë vitit 2018 dhe një seri aparatura shtira të cilat do të ndikojnë direkt në përmirësimin e cilësisë shërbimit, qoftë në diagnostik ashtu dhe në trajtim. Ju e dini që spitali i Vlorës tashmë është një spital shumë më i përmirësuar dhe shumë më eficient. Kemi aty reparte të reja të cilat nuk ishin hapur më parë, si reparti i kemoterapisë për trajtimin e tumoreve, reparti dializës prapë në partneritetin publik-privat i cili trajton 42 pacient në ditë, të cilët më parë ishin detyruar të shkonin nëpër qytete të tjera për ta marrë këtë shërbim, si dhe shumë investime të tjera që e kanë kthyer spitalin rajonal të Vlorës në një spital shëmbull. Sigurisht nuk mjafton ende. Kryeministri e përmendi projektin madhor të qeverisë në këtë katërvjeçar, që është projekti i investimit me nëpërmjet financimit 1 miliard projektit pra programit 1 miliard dhe do të bëjë të mundur pra ndërtimin e një spitali ekselence në qarkun e Fierit i cili padyshim do të lehtësoj pra dhe një ofrim të shërbimit ekselent gjithashtu edhe për Vlorën. Faleminderit.
pak aty mbrapa. Ja ku e ke mikrofonin. Ke mos më shikoj mua, ke mikrofonin krah. Okej, okay, atëherë përshëndetje. Zoti kryeminist, ju keni premtuar që në rekonstruktimin e katër në stadiumin e katër që do të rekonstruohet, do të jetë stadiumi i qytetit Vlorës. Atëherë në buxhetin e 2018 do të jetë a do të ketë vend ky premtim? Po ta mbarojmë tretën herë, se i mbaruar. Për stadiumin e Vlorës jemi duke diskutuar edhe duhet vendosim disa gjëra paraprakisht, sepse një ide është për ta bërë një stadium komplet të ri nga e para në zonën poshtë, këtej nga zona perëndimore. Një ide tjetër është për të rikonstruktuar aty ku është stadiumi ekzistues, plus duhet të zgjidhim skemën e financimit dhe pastaj sigurisht që ta bëjmë në stadiumin. Gjithashtu duhet të ishte mundur që të krijojë edhe një kinema këtu në Vlorë. Me që është dhe një qytet bregëtar. Në fakt këtu keni qenë keq për filma dhe në kohën kur tjerët nuk shikonin, të gjithë në Vlorë vinin për të parë filma. Kujtohet, po ke qenë i vogël, pyet babain, thuaj çdo më thon buke kripe RTL. Jive pak edhe zonjës aty. Përshëndetje. Quhem Julieta Kaplanaj. Pyetjet e mia konsistojnë në... Afroj pak mikrofonin. Pyetjet e mia konsistojnë në keq menaxhimin e ujrave e para, po të dalësh lart në kaninë, në kalën e kaninës janë tre liçene. Të treja liçenet në sistemin e mëparshëm, po të flasim se unë ofroj në moshën tuaj, pak a shumë dhe e di shumë mirë, ishin me kanale vaditse. Mosha joni di shumë gjë. Mosha juaj. Ishin me kanale vaditse të tërë kolektorët, vadisnin komplet zonën e ullishte, sepse unë kam një plantacion me 700 rënjë ullinjë. Si vjetë, koha nuk u punoj, dhe po thuaj se gjysmit më thanë. Aty kemi kolektorët që fillojnë që nga ura e peshkëpiz dhe shkojnë në liqenet e kaninës, mbushen liqenet, janë kolektorët ekzistus, mungon vetëm një ristrukturimi tyre, dhe pompat. Aty pompat do bëjnë të mundur, ministri Peleshi mund ta dëgjoj, do bëjnë të mundur vaditjen e gjithë zonës kaninës. Dhe ato liqenet shkonin deri në Llakatund. Gjithë fushat e Llakatundit, në qoftë se Shushica keq menaxhohet, tek ura e peshkëpis, atëherë ujrat vendëm. Dhe pyetja tjetër është, më pëlqen Tirana, është bërë shumë e bukur. Po, do doja që kryetari bashkisë Vlorës, jo se nuk ka punuar, ka punuar shumë mirë. Do doja që ato nismat që ndërmerë Erioni, pastrimi qytetit, mbjellja e pemëve, do ishte shumë mirë. Prandaj e kemi përforcuar me Brunën, që këtë pjesën mbjellje, pastrim, gjelbrim edhe gjallërim, do të ambulojmë më mirë, kështu që mos kemi rak. Përsa i përket asaj tjetërës, është një çështje pa tjetër shumë serioze dhe si për në atë pikë si dhe në disa pika tjera në këtë zonë, në këtë qarkë, po edhe në gjithë Shqiprinë, ne kemi praktikisht njëndat probleme, po besoj që me mënyrën si po riorganizohet gjithë sistemi i Ministrisë Bujqësisë, do kemi mundësi që në radhë parë të mos lëmë të vazhdojnë situata që nuk kërkojnë në një investim të madh për të zgjidhur. Në radhë dytë, ti kanalizojmë investimet në mënyrën e duhur, duke garantuar që të marrim maksimumin për tyre, dhe në radhë tretë, pastaj sigurisht kemi një plan për t'i bërë gjërat hap pas hapi, si pas impaktit që ato sjellin në rezultatet për njerëzit, për ekonominë lokale, për ekonominë kombëtare. Kështu që në qoftë se ka ndonjërin e merak që nuk doli, se ke ngritur që fillim dorën jepja, dhe kjo besoj është e fundit. Përshëndetje, ju përgëzoj për nismën, Shkëlqim Sinani nga Fakulteti Ekonomisë. Pyetja është për Ministrin e Financave në lidhje me skemën e re të TVSH-s për biznesin e vogël.
dëgjojmë ato opinionet e teknikëve dhe jo teknikëve, në thonjë za analizë më shumë politikë. Me që e nga fakultetit ekonomisë, kush është opinioni jotë? Pastaj opinioni ministrë? Personalisht jam për do me thënë eshen informalitetit dhe formalizimin e gjitha faturave. Do me thënë qovë biznesi vogli, madhi, mesën duhet i nështrojnë skemës të vëshës. Për arsye sepse është e pa mundur që biznesi madh të faturoj shqitje drejt biznesit vogl dhe jam pro nismës, por ndoshta duke kategorizuar dhe këtë do doja në fakt nga... Jemi edhe në mikrofonin ati nga mbrava, se këta që flasin nga vëndi i din shumë mirë gjërat. Kur marrin mikrofonin, pastaj fillojnë edhe dalin problemet. Shumë falem deri. Qarë po i thoje? Shumë falem deri. Jo e diti, po të njot, po qarë po i thoje? Qarë fa keq a i, thua e mirë të dani? Unë ushtore profesion e ekspertit kontabël. Po të njot, po thua e qarë po i thoje ati? Atere. Se po me ndonë në dërkota një, qarë do thuash? Lidhur me nismë që është marrë, unë falenderoj, në ratë parë, po do të shtroja dy pyetje. E para është reforma e ujit në gjithë... Ja, shikon, ike. Qa po i thoi ati? Qa nuk tha mire i? Pyetja e dytë, që kam. Lidhur me përfshirjen e biznesit të vogël në TVSH. Nëse do opinionin tim, unë e... Pra, të po të kërkoj, po ti ndërko për mendoj. Unë nuk jam, në opinionin tim individual, që të përfshirjet i gjithë biznesit vogël TVSH. Por, të ullet pragu i përfshirjes. Besoj për gjusëm nga 5 në 2.5. Të rritet pragu nga 8 në 120 i bisesit vogël për taksat, tatimit të thjeshtuar fitimit, dhe njëkohësisht të rishikojnë procedurat tatimore në Shqipëri, me qëllim që procedurat jenë sa më afër biznesit. Dhe të jetë një teori e sjelljes ekonomike ku faktorët dhe aktorët të kenë përgjegjësinë dhe dashamirësin që se cilit jetë ndërgjeshëm dhe përgjeshëm të paguaj taksat e që i takon. Kjo është e një. Faleminderit. Po, para se të jap ministrit, unë duhet të them diçka. Sepse ka pasur një, ndoshta keq kuptim, ndoshta një nxitim, përveç atyre që flasin se gjithmonë duhet të jenë kundër, ne kemi folur për principin. Dhe artikulimi dhe dhaimi i skemës është në punë sipër dhe jemi shumë të interesuar të dëgjojmë të gjithë. Por ama, një gjë është e sigurt që nga njëra ne nuk duam të rrisim taksat. Pra nuk do ketë asnjë rritje takse për atë që sot quhet biznes i vogël. Kjo është e sigurt. Nga ana tjetër ne nuk duam të lëmë hapësirë spekulimi përsëri me TVSH-n. Tani sa dhe si do të jetë kjo hapësirë që dikush thot kaq, dikush thot aq, kjo është një gjë duke u diskutuar, por ne parimin e kemi që të lëmë hapësirë minimale, mundësisht zero, midis të dyave, sepse aty pastaj fillon bëhet gjithë loja. Dhe në kushtet tona, në kushtet e Shqipërisë, kemi parë që edhe në vrimën më të vogël kalon edhe elefanti. Kështu që duke ministri i financave mund të thotë më shumë nga pamja teknike, por që të gjitha din, ne jemi të hapur për të dëgjuar të gjitha opinionet dhe për të bërë zgjedhjen më të mirë në fund, se nuk ka rëndësi kush ka drejtë. Rëndësi ka si bëhet gjëja më e mirë. Dhe do vazhdojmë intensivisht komunikimin, por fat keq ende nuk e di a do ndodhi në njëherë, po ende në parlament nuk bëjmë dot diskutime të tilla. Në parlament nuk flasim dot për njerëzit, për çështjet që shqetësojnë njerëzit, për problemet reale të njerëzve, nuk diskutojmë dot për këto çështje që janë të lidhura drejt për drejt me ditën e nesër, me dikujt që bën biznes, të dikujt që punson njerëz, dikujt që vetë punsohet, sepse në parlament e keni parë vetë se me ç'a jemi detyruar të merrem. Ministri i Financave mund të thotë më shumë për sa i përket këtij aspekti. Faleminderit për pyetjen. Shkurt besoj, dhe unë e pari ju falenderoj që bini dakord që në luftën anti-informalitet duhet shtrirë pragu i TVSH-s. Për shkak të asaj që ndodhë që biznesi math përpiqet të përdori biznesin e vogël, diku informal, diku në pamundësi, për të shkarkuar. Tani, për ata që janë specialist, kjo është e qartë, po për shqiptarët, për ata që dëgjojnë, unë do thoshja që sot biznesi i vogël është në raport
të pa drejt me biznesin e madh, sepse biznesi i madh ja ngarkon 20% si konsumatori fundit. Nëse tani do ketë mundësin që të kreditohet, që do të thotë që të rimbursohet gjithashtu në një moment dhe për shpenzimet që bën në raport me shitjet. E para, e dyta, nuk ka arritje çmimesh. Profesori e di, eksperti kontabël e di, çmimet i vendos tregu, TVSH-ja është tashmë e fshehur ose e deklaruar tek çmimi final. E treta, që është shumë e rëndësishme, nuk ka asnjë rritje të taksës së biznesit të vogël, do të vazhdojë të jetë zero. E katërta që është po kaq e rëndësishme, biznesi i vogël, ju që jeni ekspert kontabël, po edhe profesori, po për gjithë qytetarët, sot deklaron sigurime shoqërore një herë në 3 muaj. Do të deklaroj TVSH prap një herë në 3 muaj në mënyrë të thjeshtuar siç deklaron sigurimet shoqërore, zero kosto. Dhe kjo. Pra, do bëj sigurimet që është detyruar me ligj, do bëj dhe TVSH-n një herë në 3 muaj. E pesta, ajo që ju referua kryeministri, ne jemi duke kolauduar, pra, parimi është ai që tha kryeministri, ne jemi duke kolauduar, pra a do të vendosim taks për, po them për zejtarët? Jo. Pra do ndjekim definicionin e zejtarisë që nuk do të ketë, do jetë brenda TVSH-s. Gjithë tregjet e bashkive të formalizuara? Jo, nuk do jenë brenda. Tregjet e frutaperimeve të tezgave? Jo, nuk do jenë brenda. Pra, gjithsesi është duke u diskutuar dhe kjo, po këto janë parimet kryesore dhe gjithë betejë pastaj është shkon përtej dijes, bëhet politike dhe e shëmtuar. Faleminderit. Mirë, unë ju falenderoj të gjithëve. Që të mbarojmë pyetjet në Vlorë, do me thënë të mbaroj Vlora, kjo nuk ka për të ndodhur kurrë, kështu që për sot me kaq besoj që u dëgjuam dhe u kuptuam. Nesër ne kemi prap takime dhe mund të vini prap në takimet që janë edhe publike, edhe aty do ketë prap kohë për pyetjet.